14 vjeçari Riyad Hyseini që vdiq të martë në mëngjes pas plagëve vdekje prurëse me thikë nga një 15 vjeçar, është varrosur të mërkurën pas dite. Në mesin e shumë familjarëve erdhen edhe nxënësit e shkollës Hilmi Rakovica, së bashku me drejtorin dhe mësimdhënësit. Familjarët kanë thënë se vetëm janë të informuar se Dorasi është nga fshati Leban, derisa janë shprehur se nuk i dinë arsyet e këtij akti të rënd dhe që nuk e njohin atë. Policia vetë na ka emëruar mbrëm që personi u lajmëruar me dëshirë, që to e dinë. Ma shumë nuk dinë as kush është personi, sot edhe erë thash që thash marë që ka thënë që ina një familje për Lebanës. Sa e përket personit që e ka thërë, ne nuk e njohim. Ne në kanë qo për mes telefonin, në kanë dërgu një person që në kanë lajmëruar që ina kjo familje, kështu që pse ka ndodhë, që ka ndodhë, nuk kina konfirmuar informatë. Hyseini ka thënë se Riadi ishte djalë jo problematik dhe ishte i rregull në shkollë. Kemi bisedu me drejtor shkollës, kemi bisedu me kujdestarën e fëmijës, asë një problem kjo djalë kur se ka posë. Asë kur që sa vjetë kur se ka thirë asë prindin e vetë, asë që ka posë një vrenë, asë, da me thonë për kithë mjë drejtorit thëtë që kanë zonë që majë sjetë në shkollë. Me slotëve dhimbjes e trishtimit, familjarët e varrosën 14 vjeçarin, derisa një numër i madhi të afërmve po kryenin lutjet e fundit. Pranvarrit të bashkëmoshatarit të tyre që ndruan shokët dhe shoqët, të cilët i kushtuan një poezi. Të presnim ta fillonim orën si gjithmonë pran nesh, të mbajmë edukatën fizike së bashku me klasën tonë, por ti nuk erdhe. Nuk erdhe sepse të ndali rrugën dikush që nuk të latë presësh ditëlindjen edhe djetë ditë. Nuk të latë presësh mbrëmjen e maturës mene. Nuk të latë realizash ëndrat e tua. Na u bëzë zemra copa. Por me fat tjetër të japën nga më të mirën e fundit. Edhe drejtori shkollës Skënder Halimi ka thënë se janë të tronditur me humbjen e nxënësit e tyre. Ka qenë shumë i vështirë të matë mësim, mirë po shokë dhe shoqët i Riadit kanë qenë në shkollë. Sot ka përfundu procesi mësimor në ndrimin e paradites, kurse sot kemi ardhë të dhëmë lëmë të mirën e fundit me klasën e Riadit, me gjitha klasët e nënta, me gjithë kolektivin e shkollës. Ndaj të miturit e pikëve, Gjykata Themelore e Prishtinës ka caktuar masën e paraburgimit prej një muaji, mbi dyshimin se ka kryer veprën penale vrasje e rëndë.